Ja 10 përfitimet e mëdha të kërpudhave për shëndetin. Zgjasin jetën, ulin rrezikun e kancerit të gjirit, promovojnë shëndetin e zemrës, ndihmojnë për t'u dobësuar, përmbajtje të shkëlqyeshme ushqyese, forcojnë sistemin imunitar, parandalojnë kancerin, përmirësojnë diabetin, parandalojnë aneminë, forcojnë kockat. Përfitimet e marrjes së kërpudhave, ato variojnë nga parandalimi i kancerit, forcimi i kockave, ndihma për shëndetin e zemrës, forcimi i sistemit imunitar. Ndër ato të tjera të pabesueshme që janë mbështetur nga studime shkencore, kërpudhat janë me pak kalori dhe natrium, pa yndyrë, kolesterol dhe gluten. Ato sigurojnë lëndë ushqyese të rëndësishme, duke përfshirë selen, kalium 8%, riboflavin, niacin, vitaminën D dhe të tjerë, të cilat i bëjnë ato një burim të vlefshëm të lëndëve ushqyese dhe përbërjeve bioaktive, si dhe një burim të shkëlqyeshëm të kuzhinës për aromat dhe karakteristikat e tyre të kuzhinës. Pra i bëjnë ato një ushqim i shkëlqyeshëm për në kuzhinë.